Ftuam përpara jush këngëtar dhe valltar të moshave të ndryshme, por tani kjo dyshe do të jetë më e veçanta. Do të kemi dy gjenerata të ndryshme, ku njëri është pjesëtar që nga formimi i shtëpisë së kulturës dhe tjetri vetëm 6 vjeç me një talent të shkëlqyer në interpretimin e çiftelisë. Ftojmë në skenë Sinan Haldedën dhe Rald Bucin.